Një 23 vjeçar nga Pogradeci ka vjedhur targat e 12 automjeteve gjatë 24 orëve në zonën e kombinatit Ysberishtit dhe Mistomames në Tiranë. Policia kishte kohë që mbante në vëzhgim të riun dhe arrestoi në flagrancë teksa po vidhte targat e një makine në zonën e Mistomames. Grupi hetimor ka ngritur dyshime se këto targa do t'i dërgonte jashtë vendit dhe do të përdoreshin nga persona të tjerë për veprimtari kriminale. Pas kontrolleve të riut u gjetë një targ tjetër. Policia sekuestroi 13 targa, doreza dhe mjete të tjera që 23 vjeçari përdorte për të kryer vjedhjet. Hetuesit po punojnë për të gjetur nëse ky person ka qenë apo jo autori vjedhjeve të tjera në vend. Gjatë verifikimeve u zbulua se i riu është person me precedent penal në shtetin belg. Ai ka qenë i dënuar për vepra penale në fushën e narkotikëve.